Fart më të shefi. Po, le, e boj. E është me ne që është një kompleks i qësaj, që unë i them gërnasha, e që aja tendenca që mi mo ligjerata do kushërive ty në qaj, kur të shkon pëzojna me një katër, me një udhë, e, qere jo kështu, jo kështu, se njënë t'ja po një telefon, diku ne ka pru një për patike, hollës ja gjuni 100 euro, që atje a dhe kështë moj hollë se për me e ki, e tash ai e kryon një farë autokrasie ti brenda familjes. Këta të Kosovës, të janë kopila, këta vi që bëjnë rrafsh, disa t'ja morën që të Edhe ai fule e bën që ato, e ketë e kërkush në televizor s'gëzek me thonë. Unë e vrita citoti, le të vish dule, thash, lebe dhe se jeni gërnosha, thash, gjysa e Kosovës me se s'kish vish, ua, sa na pështuve, thash. E kjo është që ajo, do të thonë që punë e gazetare, punë e mediave është mi thy do tema ma tabu, me thonë ti si e kur gjë, si nevojli.